Në ditë ndërkomtare të monumenteve të kulturës, Thethi është bashkuar qendrave të mbrojtura historike. Fshati me bukuri të rallë në mes të Alpe në veri të Shqipërisë, ka luajtur kohët e fundit një rol mjaft veçantë për turizmin dhe mbrojtja e tij u pa si një ndër vendimet më të rëndësishme të Institutit të Monumenteve. Pjesa dërmuese e Thethit ruan ndërtime të vjetra me vlera, si për arkitekturën, ashtu edhe për traditat që ruajn ende me besnikëri në këtë zonë. Thethi është vend banim shumë i hershëm duke u bazuar në të dhënat historike dhe zbulimet arkeologjike. Për herë të parë shfaqet i dokumentuar në defterin e regjistrimit të Sanxhakut të Shkodrës në vitin 1485.